Ndërsa fushatë elektorale për zjedet prezidenciale në Maqdoni Vion, sot në Mesnac ka donë edhe afati për dorëzimin e listave për deputet për zjedet e parakoshme parlamentare, të cila do të zhvillohen dy javë më vonë. Mësohet se gjatë së shtunës bëhet dorëzimi i listave pranë Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Pas pranimit të listave, KSHZ duhet bëjë verifikimin e tyre në një afat të shkurt kohor. Partit mund bëjë ndryshime dhe nevojshme në rast pa regullësish. Shorti për rënditin e partive në listave të votimi do t'jithet më 3 pril, nërsa KSHZ pokrujën gjitha para e nevojshme. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të mbahen më 27 aprill, ndërsa verifikimi i listës së votuesve vijon deri në 30 mars. Fushata për zgjedhjet e parakoshme parlamentare fillon më 5 aprill dhe përfundon më 25 aprill. Ajo do të ndërpritet më 12 dhe 13 aprill për shkak të heshtjes zgjedhore për raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale.